Serbët e mbledhur në veri shkruajnë simbolin e luftës së Putinit në automjetin e KFOR-it amerikan. Ky simbol është ndëruar në simbolin e luftës së Rusisë në Ukrainë. Ka kohë që shkruhet në përmuret e veriut të Kosovës. Simboli Z së pari u pa në tanket që ishin nisur drejt kufirit të Ukrainës disa ditë para se presidenti rus Vladimir Putin të urdhëronte pushtimin e shtetit fqinj. Ky simbol u shndërrua shumë shpejt në simbol për mbështetjen e luftës së Putinit në Ukrainë dhe është parë vizatuar edhe në ndërtesa të ndryshme në komunën e Mitrovicës së Veriut të banuar me shumicë serbe në protestat në mbështetje të Vladimir Putinit në Beograd, në vende të tjera.